Pasi që e kam bërë për zgjedhje, muaj në prill kam të rejkë shumën e grandit. Menjëherë kam fillu me startu punën, i kam ble makinat cilat më kanë dasht që një kohë gjatë, përse kam fillu me punu. Tash punoj me makineri më të përsosura, më të reja, cilat janë profesionale, me cilat më ka lecu shumë puna. Tash puna ime është më efikase, më e letë, kursen kohë më shumë dhe normal klientët janë më të knaqër me punën time. Këto grande janë gjithmonë të mirë se ardhura për neve, sepse unë jam në fillim të punës, nuk është që punoj që shumë vite, jam fillestare, normal që fitimi këti grandim ka ndimu me mështy për para, me kriju vetët kushte më të mira për me punu.